Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika. rabbike farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim. se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika. rabbike farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim. se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin, atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin, atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin, atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin, atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin, atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin, atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm? hapëm ne gjoksin tënd. Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika. rabbike farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim. Se pas vështirësisë është lehtësimi. Inne ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fe idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika. rabbike farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim. Se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika. rabbike farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet, pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim. Se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika. rabbike farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim. Se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. atë. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faragta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika. rabbike farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit. Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim. Se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirëbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Alam nashrah laka sadrak. A nuk ta hapëm ne gjoksin tënd? Wa wada'na anka wizrak. Dhe ne hoqëm prej teje barrën tënde. Alladhi anqadha dhahrak. E cila shtypte shpinën tënde. Wa rafa'na laka dhikrak. Dhe ne ta ngritëm lart famën tënde. Fa inna ma'al usri yusra. Pa dyshim se pas vështirësisë është lehtësimi. Inna ma'al usri yusra. Vërtet pas vështirësisë vjen lehtësimi. Fa idha faraghta fansab. Kur ta kryesh obligimin atëbotë mundohu me adhurim ndaj Zotit, Allahut. Wa ila rabbika farghab. Dhe vetëm te Zoti yt përqendro synimin.